Ndërkohë, Eris, mëngjesin e dieshëm ka patur një operacion të jashtëzakonshëm që gati-gati u titulua kundër mafias shqiptare në Belgjik. Nuk ishte vetëm Belgjik, ishte edhe në disa vende tjera të Europës, por duket se shifrat më të larta të arrestimeve që janë plot 30 janë në Belgjik. Për çfarë bëhet fjalë konkretisht? Mund të konsiderohet vërtet një operacion kundër mafias shqiptare të drogës dhe armëve se të tilla kanë përshkruar? Po, Juli, një mega operacion policor është zhvilluar dje në orën 6 të mëngjesit në 7 shtetet e bashkimit Europian në sinkron, pikërisht për të zbërthyer një trafik një rrjet të trafikut ndërkombëtar të drogës. Policia belge është policia federale e Brukselit, e cila ka dalë me një komunikat përshtyp në mënyrë shumë të qartë që arrestimet që janë bërë, 30 arrestimet kanë ardhur si rrjedhim i 49 kontrolleve që janë zhvilluar vetëm në Belgjik, plus kontrolleve të tjera që janë zhvilluar në 6 vende të tjera të Bashkimit Evropian. Dhe këto kontrolle dhe këto arrestime kanë tashmë si konkluzion, sipas policisë gjyqësore federale të Brukselit, që bëhet fjalë për një rrjet të trafikut të drogës ndërkombëtare të organizuar kryesisht nga shqiptar. Nga shqiptar, sigurisht që në komunikatën e shtypit nuk përmendet fjala shqiptar, në fillim thuhet që ata vinë nga Europa e Jugut dhe nga Europa qendrore, por më vonë u mësua që pikërisht nga këto 30 arrestime, nga gjithë ky operacion, janë pikërisht persona, janë shqiptar dhe shqiptolës, thon mediat frankofone, që janë më të kujdesshëm se mediat flamande kur flasin për mafian shqiptare, të cilët kanë tashmë organizuar këto operacion. Policia belge thotë që janë zbuluar në fakt që ky organizim i trafikantëve shqiptar që jetojnë në Bruksel dhe kanë kulminacionin e tyre të veprimtarisë në portin e Anversit, po jo vetëm atyve, edhe në portin e Rotterdamit dhe në Havr dhe në Hamburg, dhe ata merren me trafikun e drogës që vjen nga Amerika Latine, nga vende si Kolumbia, Bolivia, nga Brazili, Paraguay e të tjera, kalojnë drogën nëpërmes Bashkimit Evropian, nëpërmes portit të Anversit, këtyre porteve të tjera, dhe pikërisht ky transport bëhet me kontejner, bëhet me mjete të vogla lundrimi, po gjithashtu bëhet edhe me avion kargo, me aviona privat, edhe me mjetet e tjera të transportit. Këtu janë gjetur në bazë të këtij operacioni 1.2 milion euro cash, janë gjetur 20 kg kokainë, pasi në fakt para se të bëhet operacioni janë sekuestruar 1.4 ton kokain nga policia kolumbiane, e cila ka thënë që ishin të destinuara për portin e Anversit. Pra do për këtë organizatë. Eris, më sqarohet diçka tjetër, meqenëse operacioni është zhvilluar në 7 shtete të Europës. Bëhet fjalë për të njëjtën organizatë apo janë grupe të ndryshme? Policia belge thotë që janë grupe që koordinojnë aksionin midis tyre. Ajo që është shumë e interesante, Juli, është që si e kanë zbuluar pikërisht këto grupe. Prandaj këtu policia belge është shumë krenare sepse është në zanafillën e shkatrimit dhe zbulimit të këtij rrjeti të ndërkombëtar të trafikut të drogës, sepse në fakt ka qenë një hetim dhe një kontroll që është bërë në një garazh të Brukselit, ku janë gjetur aceton që në fakt përdoret për të nxjerr kokainën nga materialet e tjera që e kamuflojnë kokainën, janë gjetur kanabis dhe janë gjetur gjithashtu dhe uniforma të policisë të trafikuara. Këtu mendohet që mbrapa kësaj kishte një grup shqiptarësh dhe pikërisht ka filluar hetimi në vitin 2020. Mirëpo në atë moment policia belge nuk e dinte që pas 2 vjetësh ky hetim do të çonte në zbërthimin e një rrjeti kaq të madh të trafikut të drogës ndërkombëtar. Ky konsiderohet si një operacion më të mëdha të trafikut të drogës që është bërë për të shkatruar trafikun e drogës në vitet e fundit. Dhe Juli, ka qenë pikërisht më vonë infiltrimi i policisë belge në komunikimin e trafikantëve shqiptar, po jo vetëm dhe atyre të belg, nëpërmjet një platforme që quhet Sky ECC, në telefonat smartphone që ka bërë të mundur që të identifikohen cili është grupi, dhe pikërisht është kjo platforma Sky ECC, është një platformë kanadeze që shërben në fakt për si një rrjet komunikimi midis që përdoret shumë nga trafikantët, është zbuluar se ai ofron një siguri shumë të madhe
Prandaj e përdorin trafikantë dhe prandaj e përdorin kriminal. Policia hetuese u arrit ndërhyej edhe në të, para që të përgjoj. Pati personat, se duket gati-gati si një film ndaj, po të lut na e tregosh me detaje. Pati persona nga policia belge të infiltruar brenda organizatës? Pikërisht, policia belge ka piratuar sistemin, ka infiltruar në këtë sistem dhe madje dhe media thua që kjo i ka ardhur si një dhurat nga Zoti, sepse si pasyre grupet shqiptare janë shumë të guximshme, janë të padepërtueshme, janë shumë të vështira për të zbuluar dhe ka qenë pikërisht ky komunikim, piratimi dhe infiltrimi policisë jetuesve belg në këtë platform Sky ECS që ka bërë të mundur lidhjen me historinë e hetimit të garazhit në Bruxelles para 2 vjetësh. Në sajt të kësaj lidhe, pastaj është zbuluar që në fakt bëhej fjalë dhe për një rrjet, siç e thatë ju, europian, pra është bërë lidhja që ka patur një grup shqiptar që vepronte gjithashtu në Spanjë dhe në fakt një nga kokat e grupit është tashmë në Burg, është zbuluar më vonë që ka lidhje të tillë në Gjermani, në Itali që ka lidhje me mafian e Italisë së Jugut, në Kroaci dhe në Spanjë ka patur kompani të këtyre grupeve që janë financuar. Pra është pastruar gjithë aparat e këti grupimi dhe gjithashtu është thënë që janë gjetur shumë kartë kriptomoneda që përdoren pikërisht nga ky grupim. Pra një, me të vërtet një operacion që ngjan një fitim. Duket se kanë patur edhe një aktivitet shumë të gjerë, sepse mesa pash edhe në çfarë ishte sekuestruar, flitet për armë, flitet për drogë, flitet për diamante, për bijuteri të shtrenjta, pa llogaritur celular, makina dhe të tjera si këto. Më sqaro dhe diçka tjetër, se kur flitet për një organizat që janë arestuar 10 persona, një pjesë të tyre janë shqiptarë, që të mos janë veshin gjithë shqiptarëve këtë. Etnit e tjera? Ose komësit më mirë temi të personave të tjerë të arestuar për të kuptuar me kë bashkëpunojnë zakonisht? Ajo që është situar në media belge është që ka patur një komunikim në këtë platformë elektronike midis belgëve dhe shqiptarëve dhe ky komunikim pasaj është përhapur në vende të tjera. Në fakt në sajt të këtij komunikimi kanë gjetur se si kokat e rrjetit kanë udhëtuar në Kolumbi, kanë udhëtuar në Dubai, kanë udhëtuar në vende të tjera, kanë krijuar rrjetin e tyre në vende dhe kanë mundur të bëjnë një hartë të lëvizjeve të rrjetit dhe se si operojnë ato për trafikimin e drogës nga Amerika e Jugut në Bashkimin Evropian. Por këtë drejt, Juli, janë gjetur gjithashtu shumë sende tjera, pra janë gjetur makina luksoze, janë gjetur bijuteri, janë gjetur diamante, janë konfiskuar vlerat, domethënë shumë edhe tona kilogram kokainë e të tjerë dhe ajo që nuk flitet në mediat belge për kombësitë të tjera, ka një përqendrim të jashtëzakonshëm tek pjesa e shqiptarëve. Dakord, Eris. Po, për të mbetur pak tek mediat belge, mediat në fakt se si e kanë përcjell të gjithë këtë, do i lutesh a regjisë edhe një herë të kemi pamjet e disa nga gazetave kryesore, titujt kryesor dhe Eris më thuaj të lutem, cilët kanë qenë titujt që mund të konsiderohen më bombastik? Ja, ky për shembull, ky titull është që Acetoni dhe platforma Sky ECS zbuluan rrjetin e trafikut të drogës shqiptare. Ndërkohë që mediat e tjera kanë thënë që ka qenë një ditë e zezë për mafian shqiptare, sepse jo vetëm që ja konfiskuar të gjitha këto që ne thamë në portin e Anversit, por gjithsesi një ditë më përpara, pra njëkohësisht në Kolumbi, policia kolumbiane ka arritur që të sekuestroi 1.4 ton kokainë që ishin destinuar që ato priteshin në portin e Anversit, pa një humbje e madhe. Ndërkohë që kemi ky ka qenë piku që ka sjell goditjen normalisht. Këtë kanë pritur në një farë mënyre. Të kapet sasia e kokainës dhe pastaj të ndërhyet. Por për mënyrën se si perceptohet e gjitha kjo në Belgjik. Çfarë vendi zën grupet ose organizatat kriminale shqiptare atje? Si konsiderohen atje? Pra kanë vërtet një vend kaq të rëndësishëm sa konsiderohet mafia? Në fakt, fatkesisht, si pas pasyrimit që unë kam parë në mediat flamane dhe jo vetëm unë, pikërisht referimi që i bëhet tyre operacioneve dhe këtyre grupeve të trafikantë shqiptarë, nuk janë grupe trafikantë shqiptarë, po është mafia shqiptare. Madje, një nga mediat belge ka konsideruar që operacioni është quajtur Shqiponia e Zezë dhe nuk e mban më kot këtë emër, sepse si pas tyre, mafia shqiptare
është vërtet e pa depërtueshme, është shumë e guximshme, e përdor lidhjet familjare dhe vetëm me këtë operacion ka treguar që në fakt jo vetëm lidhjet familjare që përdor brenda një vendi, por ka mundur që të bashkohet me grupe të tjera dhe të përdor tashmë komunikimin elektronik dhe të gjithë tranzicionin digital në mënyrë që të evoluojë dhe të mos kapet nga policia. Por në këtë rast është kapur dhe ajo që është për të ardhur keq Juli është se pikërisht në një nga këto media belge bëhet një lidhje midis trafikantëve shqiptar, mafias shqiptare dhe shqiptarëve të tjerë që është e padrejtë, sepse në fakt kjo për trafikantët shqiptar këtu përbën një paketë shumë të zhurmshme, por ka një shumicë të pazhurmshme që është pikërisht përbën nga shqiptar që kanë arritur në majat e institucioneve belge, në majat e institucioneve europiane dhe për cilët nuk ka njerëz.